kardinali kërkon të kishën shenjtë të Romës me titullin Shën Maria e Shkapës. Intervencionis sanctus conspicuum, obtinere locum sanctam, Theresiam Calcutensem, omnes sat stiunt, qui prique assiduam operam, ipe nos osque labores in pauperes debiliorexque homines iuvandos contulerit. Ad omnem eius laudem, in signis extructa est Pristine sacra edes, quae non modo fideles exciperet, sacram liturgiam absolveret, et in ea sacramenta administrarentur verum etiam ilius celitis virtutes exemplamque magnificaret. Ne përmjet shqejtoreve të ndritur, në vend të posfaqen se Shën Terezia e Kalkutës e minjohur nga të gjithë për flirimin e saj në shërbim të njerëzve më të varfër e më të ligjsh, të cilët i ndihmoi e i mbrojti. Prej kënej, për ndër të saj në Prishtinë u ndërtua shqejtoria, ku besimtarët do të mlidhen jo vetëm për kërëntime liturgjike të shenjta e përmarrjen e sakramenteve, por edhe për t'i realizuar virtytet e saja dhe për t'a ndjekur shembullin e saj. Cur templum hoc spiritualiter accommodatius videretur, consecraris et tutum est, tum ut eius prestantia augeretur, tum evangeli regi nunci hominibus, qui circa sunt preberentur, tum denique bona opera in humiliaris ordinis potissimum beneficium patraventur. Që këtë tempo të jetë sëma i përshtapshëm, do të quhurohet, edhe për të ndjerë më fort në te prania e Shën Terezës, kur besimtarët që mlidhen këtu për t'i ofruar frijime, u shpallët lajmi i mirë i Ungjillit dhe u paraqiten veprat e saj të mira. Kështu do të kenë edhe më tepër mbrojtjen dhe përkrahjen e saj. Corretus sic magnificentius per ageretur, mittere statuimus eximium alique virum, qui patres nostre inibi tueretur nostramque simulmentem significaret. Për të kryer këtë rit në mënyrë sa më të lumënueshme, vendosën të dërgojnë përfaqësuesin tonë. Ty, i ndritur i vllau ynë, biri këti populli, po të emroj dhe po të shpallim se dërguarin ton të jashtëzakonshëm. A te autem, ravis frater noster, sine computatione decorimus, qui ilius trit virius consentaneus visus est, et ad cuius modi officium suficientum et suspinentum. In circo te nostrum missum extraordinarium renunciamus et constituimus. Ideo sacra liturgie presidevis tum venerabilis frater Dominicus Gergi administrator apostolicus Frisian Nensis ipsum sacrum templum Sancte Trinitate Victum, die vita proxime mensis septembris inter solemnia rite consecravit. Prandaj do të kryesoni liturgjinë shenjte, ndërsa vllai i nderuar do të Gjergji, administrator apostolik i Prizrenit, do të shuhuroj me 5 shtator, me rite solemn këtë tempull të shenjtë, kushtuar Shën Nën Terezës së Kalkutës. Exoptamus porro, ut explorator non modo venustaque edes, ventri et fides ipsa
nostra ideo verba, omnibus edificanti nostraque cohortationem, tibi comprimis benedictionem apostolicam, elargimum, mor quam nomine nostro et autoritate universis adstantibus transmittas largiter volumus, et ea, intercedente Beata Virgine Maria, ipsaque Sancta Theresia, sit supremorum donorum nuntia et insigne animorum renovationis documentum, dum nos a cunctis ad petrinum munus efficaciter exequendum preces sit medimus. Sexoi secio shaitrore bucur duhet e ndihmoj per përfërcimin e fesë vërtet e besimtarve. Me knafsi e shtrim bekimin apostolik se parim bi ty për mestelje në emrin ton bi të gjithë të pranishmi të ky bekim me ndërmjecien e sljumës birë dhe smari dhe shëntërezës dhe jetë kur hirë është të larta për përtrire në shpirtrave dërsa nej me pushtetit dhe shëmkjetrit i bashkuar në lutje urojmë që ky bekim të jetë sama i frinëshëm. Ashtë ardha Krishtit në një gjysë milion mështarve për qilët në Eukaristin shajtër. Krishti e të në mëne, ashtë njësë popë të tonë, zdo krishtë e ka Krishtin, po jo një Krishti legendarë, një Krisht me korpë me shpirtë, me pushtet e manit fanatën, që i kërkon e shqem njerëzit, kërësisht në këndorë, për me patë qëtë të lumë të në shëpën, në qilë, në lumëni. Krishti është babë i gjithë njerëzimit, nuk dhalon fena kome e kumësi. Ashtë e ka të rëqakon për 7 miljard e 500 miljard njerës që thohë të janë sotë në botë. Por ka mund ishte vetë a hinore. A i shaj madhë që në të në qirë, në në Tereza, një gru e thjeshtë, për i dhamëve tona, e shtetën për shpjetë shajit, e mushin me dashnin e madhë të Krishtit. Po ashtë shemë dhe pasyra, tërheqja e miliona njerëzve në botë për me dashtë njërë tjetër, për me dimu njërë tjetër, për me pas dhime për qëtë fafët e botës, për qëtë smutë e botës, lënë gjithë ka ka në Kalkuta, një vend të fështirë, për me përhapë atje flakën e dashtë njës Krishtit, mështirën e Krishtit, ndime në Krishtit, në prallë në Krishtit, por ma tepër, me kënë shemëll një fëshishëm, për shqetë njërësit ashtu qytë në pajkës me bote, për me konvertu të mirat materiale në uadë nëjmë gjithë vëfën të botës. Një kot ujë, po të epni latë ujë, ka me kënë e shpërbjive në tinë qëdore.